Pas fitores befasuese të presidentit Recep Tayyip Erdogan në raundin e parë dhe sigurimit të shumicës parlamentare, analistët thonë se momenti politik është larguar nga Kemal Kiliçdaroglu për para balotazhit presidencial të së dielës. Erdogan obviously enjoys Erdogani e padyshim që gëzon 49.5% të votave që mori në raundin e parë, por edhe shumicën parlamentare. Pra, këta janë faktor shumë motivues, teksa shkojmë në raundin e dytë, gjë që e bën atë fituesin e mundshëm. Kiliçdaroglu, nga ana tjetër, po përpiqet motivojë mbështetësit e tij dhe të rrisë mobilizimin, por në të njëjtën kohë të zbusë shqetësimet për politikat e tij nacionaliste të sigurisë. Të dy kandidatët e balotazhit presidencial po synojnë të tërheqin votuesit nacionalist, pas paraqitjes çuditërisht të fortë kandidatit nacionalist të vijës ashpër, Sinan Ogan, në raundin e parë. Kandidati Kiliçdaroglu shpreson të përfitojë nga ndjenjat nacionaliste dhe që nga përfundimi i raundit të parë po thekson angazhimin e tij për të dëbuar miliona refugjat sirian. Por analistët paralajmërojnë se një veprim i tillë është i rrezikshëm. Kiliçdaroglu ndoshta është interesuar të marrë disa nga mbështesit e Sinan Oganit, kandidati palës së tretë, të cilët janë në TikTok ose në median sociale dhe nxiten natyrshëm nga nacionalizmi. Pra, ai po anon pak më shumë në atë drejtim. Problemi është se këto gjëra janë shumë të rrezikshme, veçanërisht nëse i bën këto ndryshime të shpejta në minutën e fundit. Një sfidë tjetër për zotin Kiliçdaroglu është koalicioni Erdoganit i udhëhequr nga partia AKP, që siguroi një shumicë absolute në parlament, një shenjë se votuesit duan të qëndrojnë në të njëjtin drejtim. Qeveria padyshim po promovon vazhdimsinë, ndërsa opozita ekuilibrin. Shpesh në të kaluarën kemi parë që elektorati turk zakonisht zgjedh vazhdimsinë mbi nocionin e ekuilibrit. Kiliçdaroglu përpojt fiton dhe mbështetje politike duke dalë një shfaqje të njohur në YouTube për 4 orë e duke u përgjigjur pyetjeve nga audienca. Me votuesit e zotit Erdogan që dolën në numër më të madh se ata të zotit Kiliçdaroglu, në bastionet e tyre përkatëse, shanset e këtij fundit tani varen nga sa prej mbështetjeve të tij mund të arrinë të dalin përsëri në votime. The proximity of another Erdogan. Mundësia e një fitore tjetër të Erdoganit dhe shqetësimi se ç'mund të ndodhë me të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre mund të bëjë votuesit të lënë më njanë dyshimet dhe ankesat për Kiliçdaroglu dhe të dalin në votim. Kjo është e vetmja gjë që mund të ndryshojë faktet në terren. Me momentin kritik që duket se është në anën e Erdoganit, analistët thonë se kandidati Kiliçdaroglu duhet të gjejë një mënyrë për të riaktivizuar në minutën e fundit mbështetësit e tij.